Është mbyllur me fitoren e Teuta Basket, ndeshja e zhvilluar për ditën e sotme në pallatin e sportit Ramazan Njala, midis U16 të Teuta Basket dhe Superiores, me rezultatin 86-52, e vlefshme për kampionatin kombëtar. Një fitore e merituar përballë ekipit më të fortë të grupit. Për trajnerin Ferdinand Hila, ky është një grup i mrekullueshëm me elementë shumë të përgatitur fizikisht, taktikisht dhe profesionalisht. Kjo fitore vendos Teutën në krye të grupit, ndërsa dy ndeshjet e ardhshme do të jenë përkatësisht me Tiranën dhe Apollonin. Trajneri 16 vjeçarëve të Teutës, Hila, është i qartë në objektivin e tij. Me këtë grup kaq të mirë, pretendojmë të fitojmë kampionatin.